Te Marks & Spencer, at Marks & Spencer, pa pra ambjente të një vendit keni kryesisht at. Vërtet, si do ishte, did you? Pra, në rrasë në kretë ju shven really, për nësë do ishte me gjusëndim se, did you? Sepse në zënë se të kam përzakon që gjithmonë të thonë really, really, really në gjitha rastet, por nëse shikoni një me vëmendje, pra, të këtë firma që shikoni, gjithmonë është shumë e zakon që me gjusëndim se. Bëjtë fjallë për blerjen, ku i more ato, pra dje kur u blen që është did you, vërtet, duken shumë të mira, they look pretty good, pra nuk është ma sound, sepse nuk po digjoj gjë, pra po shikoj si pamje gjinset, pra ndaj temi they look. Pretty është e njëta gjë me quite, pra pretty good ose quite good. Sa ishin ose sa i more, how much were they, gjinset janë të panumërushme, pra ndaj nuk mund të themi how much is it, ose how much did you get them, for në fund. For në fund mund të vendoset, mund të ishet, sa i more ose sa i bleve. Forma standarde për sa kushton ose sa, të panumërushme dhe është how much. Ishin shumë lirë. They were very cheap, vetëm £19.99, only 1999, ose £19.99. Ishin me ullje, they were on sale. Pash në butikët ose dyqanët vërdal, por nuk gjithën do një gjë që të më pëlqente. Duhet një të, që të më pëlqente. I tried, për në vend të pash, nuk të përdorim so ose looked. I tried, provova, fjallë për fjallë, kjo të tingëllon të natyrushëm, the local places, në vend të shops ose stores, pra places, but, është në nënkuptuar që betë fjallë për I, në pas and dhe but, kemi thënë, but didn't find anything I liked. Tani, njëri veprimi ishte find, dolli veprimi dytë liked. Kush të pëlqente, unë apo dikush tjetër, bëhet fjalë për mua, prandaj duhet ta sqarojmë ai tek e dyta të dali patjetër. Pra nëse kemi dy veprime pas and ose but, i pari është në kuptuar që bëhet fjalë për të njëjtën person që bëj fjalë edhe në pjesën e parë të fjalisë. Ndërsa nëse del një folje dytë në pjesën e dytë të fjalisë, atëherë gjithmonë do përdoret një emër ose premër për të përcaktuar se për cilin bëhet fjalë. Anything I liked. Fjallje e fundit, bën mirë të shikosh edhe në dyqane të tjera, jo vetëm të atat të zonës. you should try other shops, tham që me zakonqëm dhe ishte pa dhe, pra ndajsh në klapa, you should try other shops, ose stores, not just the local ones. Bën mirë të provosh, shud për sugjerime, edhe në dyqane të tjerë, other shops, jo vetëm tek ata të zonës, local ones, me qenë se janë shumë dyqane, nuk themi one për të zvendësuar dyqanet, por themi ones. Okay, kthejni videon dhe njëherë dhe dëgjojni me zërin të ulur deri në fund.